Autoritetet katalane se kanë identifikuar se drejtuesi i furgonit që goditi turistët në Barcelonë, duke lënë 14 të vdekur dhe mbi 100 të plagosur, është 22 vjeçari Maroken Yunus Abu Yaqub. Nga hetimet e deritanishme rezulton se i riu mund të ketë kaluar kufirin me Francën. Policia spanjolle dhe ajo europiane janë vënë në kërkim të terroristit. Hetuesit besojnë se Yunus Abu Kabir doli nga furgoni më njëherë pas përplasjes dhe u largua përmes tregut La Buqueria. Gazeta spanjolle El País ka publikuar tre foto ku shihet terroristi duke kaluar përmes njerëzve të tmerruar. Rreth 90 minuta pas terrorit në Barcelonë, Yunus Abu Yaqub dyshohet se ka vrarë një shtetas spanjoll dhe i ka vjedhur makinën. Të dielën nëna e Yunus Abu Yaqub i bëri thirrje që të dorëzohej, por shpreu dyshime se 22 vjeçari mund të ishte manipuluar nga një imam i zonës. Ndërsa policia konfirmoi se imami i xhamis ishte larguar që në muajin qershor për një udhëtim të gjatë në Marok, por dëshmitarët shprehen se ai është parë në Ripoll të martën e kaluar. Policia spanjolle hedh dyshimet se imami mund të jetë një nga personat që kanë vdekur gjatë shpërthimit në shtëpinë e terroristëve në Alkanar, së bashku me dy terroristë të tjerë. Rreth 120 bombla gazi u gjetën pas shpërthimit. Bashkëpunëtorët e shoferit të shpallur në kërkim, Musa Kabir, 18 vjeç, Said Alla, 19 vjeç, dhe Mohamed Hijami, 24 vjeç, mbetën të vrarë nga oficerët e policisë në Cambril, ndërsa katër anëtarët e tjerë të celulës janë në paraburgim. Ndërkohë në Barcelonë vazhdon dita e tretë e zis kombëtare. Qindra njerëz morën pjesë të dielën në meshën Paqe dhe Harmoni të Bazilikës Familia Sagrada në Barcelonë në nderim të viktimave të sulmit të përgjakshëm.